Nis Eurovision 2023, ja kur do të performoj Shqipria. Ka nisur Festivali Europian i Këngës Eurovision 2023. Festivali do të mbahet në Liverpool Arena në Mbretërinë e Bashkuar. Vendi ynë do të përfaqësohet nga këngëtari Albina Kelmendi me këngën Duje, por Albina nuk ka mundur të shkojë në Londër për provat për shkak të mungesës së pasaportës shqiptare. Albina dhe familia Kelmendi u shpallën fitues të edicionit të 61 të Festivalit të Këngës në Radio Televizioni Shqiptar për të përfaqësuar shqiptarët Eurovision Song Contest 2023 në Liverpool, Mbretërinë e Bashkuar në datat 9, 11 dhe 13 maj. Shqipëria do të këndojë natën e dytë të gjysmëfinales 11 maj, ndërsa performanca do të jetë e 9-ta në radhë.